Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Pamja e Kiarës lë pa fjalë të gjithë, tjetër njeri pa filtra. Kiara Tito është një nga personazhet publike që gjithmonë komentohet për bukurinë e saj. E bukur dhe modeste janë komentet e ndjekësve në rrjetet sociale të saj. Por së fundmi kjo bukuri po shokon të gjithë në një intervistë të dhënë shihet fytyra e saj plot me puçra. Në atë foto ajo është pa filtra dhe në mënyrën se si duket live. Kjo pamje ka zhgënjyer shumë ndjekës duke qenë se shpeshherë ata i konsiderojnë figurat e televizionit sikur janë perfekte dhe kur e shohin se si janë në realitet zhgënjehen.